Po Superliga. Po klub që ka hotelin e vet aty që vin lojtarët dhe shlodhen siç ka qenë Dinamo para 10 vitesh. Po tu ke drejtë kjo pjesë, ata s'ka kalori që merr. Po s'ka pra kushte, edhe futbollistët nuk i ve faj fare, futbollisti është punëtor. Argjimi i kalorive. Si do t'ja japësh programin, ti do ta zbatoj. Nëse ti si krijon kushte dhe ti si klub ke një fushë e merr me qira vetëm 2 orë në ditë, çfarë ka futbollisti këtu? Po jo mos e ka. Nëse ti futbollist nuk i ke një personal ka kompleks shumë. Çfarë ka futbollisti këtu? Dinamo e ka bërë. Ti si klub nuk e ke, kush Dinamo? Po e ka bërë më Dinamo, Partizani e kanë bërë, Tirana e ka. E ka hapsirën fizike për ta organizuar. Jemi shumë larkë. Pasaj ke pjesa mentale, jam d'akord. Një futbolist mund ta bëjë dhe në mënyrë individuale. Ne flasim. Po janë shumë pak më ato që punën. Ja sa ta marrote, po e marruat. Profesor. Shiko, flasim për futbolin Shqipëri dhe futbolin bashkëkohor. Ke ai dy orshi që bëhet tu, unë jam plotësisht d'akord me Markun, që ka dhe futbolista që bëjnë në mënyrë individuale. Por, por ka dhe futbolista që bëjnë vetëm 2 orshin e nuk bëjnë individual. 24, nga statistikat e sotme, 24 deri 28 orë shkohet me stërvitje javore. 24 deri 28 orë. Sa i bie? Si shkohet? I bie gati 3 orë në ditë. Domethënë 3 orë deri 4 orë në ditë. Si nuk është vetëm përgatitje. Jo, është shkencore kjo, ose e them unë. Futbolli spanjoll, futbolli anglez, futbolli gjerman. O zotëri, unë nuk e kam vetëm të stërvitja. Ta mbaroj pra, ke 92%. Po të marrosh, dakor. Ke 92%. Ky 8% mund të jetë 2 orë, mund të jetë 20 orë, mund të jetë 24 orë. Jo mund të jetë, po është ke këto ekipet e mëdha. Ke 92% fillojnë me ekipe profesioniste, pastaj kalojnë ke ekipet amatore. Nga ora 6:30-7, në fazë përjetore flasim, e një ekip anglez, 7-8 bëjnë gjimnastikën e mëngjesit. Në ora 7:30-8:30, domethënë, kanë mëngjesin. Në ora 10-12 bëjnë stërvitje. Në ora 1-2:30 kanë ushqimin. Nga ora 2:30-5-7 kanë stërvitje. Kanë futbollin tu, profesor. Këtë menaxhim që i bëjnë ekipet sportive që janë profesioniste, e kanë brenda këtij 24 orësh.